ekspert në financë nga Krakovi, Polonisë. Zoja Cani, mirë mbroma. Mirë mbroma, shpresoj që më dëgjoni. Jo, ju dëgjoj shumë mirë, kisha disa pyetje, shpresoj që t'jeni sa më konkrete për jetën tuaj. Polakët janë komësia ndoshta më e rëndësishme, 220.000 tha ministri, që vinë në rrugë ajrore, por dhe toksore me Shqipërinë. Deri tani, në agjensitë turistike polake, ka oferta për Shqipërinë? Zoti Fevziu, unë kam kontroluar gjatë ditës sotshme, por edhe ditët më pashme, si, kryesisht në sajtet e internetit të agjensive kryesore, dhe më rezulton që ofertat për Shqipërinë janë aty dhe janë aktuale, dhe çdo njeri mund të kryej një blerje të paketës për Shqipëri. Nga çfarë datë fillojnë? Unë i kam parë që nga fundi i majt dhe në vazhdim në qëshor, korik dhe gusht janë ofertat disponibël në sajtet të paktën të agjensive turistike. Ndërko, a keni një të dhënë se sa shpenzon një turist polak për të marrë një paketë në Shqipëri, sa duhet i paguaj agjensisë? Në sajtet, në ofertat që unë kam parë këto ditët e fundit, çmimi fillon tek rreth 500 euro për një paketë një javore për në Shqipëri. Për fshirë dhe fluturimin. Për fshirë dhe fluturimin, nga një paketë nga 500 deri tek 700.000 euro për një javë pushimi në Shqipëri. Ndërkohë që si pas të dhënave, edhe LOT, kompania ajrore polake, kishte parashikuar fluturime me Tiranën, apo jo, për herë të parë? Po, kjo ishte viti i parë që LOT kishte parashikuar fluturime direkte Tiranë-Varshav. Unë kam kontroluar gjithashtu në faqen e LOT, ekziston mundësia e blerjes një bilete aktualisht në muajt fund qëshori, korike dhe gusht një herë në javë, por ama mbetet akoma e paqartë se sa do të mund të realizohen këto fluturime. Ndërkohë që nga perceptimi që ju keni pasur jetonin në Poloni që prej gati 2 dekadash apo jo? Cili është shkaku që polakët vizitojnë Shqipërinë kaq shumë, më shumë se komësitë e tjera rreth Rozës, bashkë me çekët? Mendoj, gjithmonë kam menduar që polakët janë tregu perfekt, dhe mendoj, shumë persona mendojnë që kjo është vetëm si pasojë e ofertave të favorshme ekonomike, por unë nuk mendoj që vetëm çmimet konkurruese janë një faktor. Polakët janë një popull i cili ka shumë dëshirë që të eksplorojë vende të reja, i pëlqen shumë natyra, aq më tepër natyra e virgjër dhe malet edhe deti dhe kultura e vendeve të ndryshme, kështu që çmimi mbetet thjesht njëri nga faktorët, kurse aspekti eksplorues dhe shpeshherë edhe pak aventura është ajo që i tërheq edhe më shumë polakët, dhe sigurisht natyra që ne kemi, natyra e virgjër, plazhet akoma jotë, le të themi të mbi populluara, siç mund të jenë tashmë në Kroaci apo në Greqi. Atëherë, Canit, falendoj.